mirë, që të ndihmoj kur ti ke nevojë, që të kujdesem. Patjetër, ashtu e ndjej. Po. Po kur të futet loja? Kur të futet loja, do t'i biem topit. Po. Bravo. Okej. Në rregull. Tani një pyetje ti për mu. Një pyetje unë për ty. Po. Të zgjidh ku doje. Jo, ajo Dhe në sytë e saj. Më mirë, po ja bëj, po ja bëj. Po, po për zotin ça të dush ti. Unë nuk të shoh shumë të rrezikuar këtë radhë, po a mendon se je e radhës? Besoj që nominimet vetëm ma të fortë do më bëjnë të radhës. Se do shfaqesh, kupto, do futesh ma shumë lojë. Kjo është ajo që unë mendoj. Okej, Po, normal që situatat mund të jenë ndërlikume, të vështira, do të jetë presioni ma i madh, besoj unë. Kupto, edhe aty do të kesh akoma ma besim. Ulem ke jasteku dhe them, forca, kurajo. Forca, kurajo. Hajde. Ti ke pyetje për këtë dush. Unë pyetje... Për mu. Për ty...